edhe votimi dhe numërimi elektronik nuk janë ajo zgjidhja e përhershme. Mm-hmm. Sepse neve sigurisht që kemi komoditetin që të kemi një votim më të shpejt dhe një proces numërimi i cili del shumë shpejt dhe nuk është gjitha i kalvari i kalimit në për që qendra e votimi e më pas vendet të numërimit të votave, kufizohet ndikimi njerëzor dhe influenca e partive politike në procesin e numërimit, duke qenë që janë ato që i caktojnë numërusit, pa tjetër që këto janë halka pozitive. Sigurisht që ka edhe pjesët e veta jo pozitive procesi i votimit elektronik, që ka të bëjë qoftë me sigurinë në kushtet që ndodhemi edhe të sulmeve të ndryshme, po qoftë edhe me pasigurinë të tjera që i përkasin teknologjisë.